Në fshatin piktores të Nivicës në Himar kanë betur kryesisht të moshuar të cilët, tashmë kanë edhe një barë më tepër, të mbushin ujë në burime ose ta blejnë në dyqan, pasi në çezma shkon me pakic veç një herë në ditë. Për mikrofonin e Raport TV, ata thanë se marrin vetëm 70 litra ujë në ditë, çka është i pamjaftueshëm për të mbuluar të gjitha nevojat që nga gatimi e deri tek higjiena. Halli i Nivicës është tek uji. Ish periuda me e vështirë për ujë. Ujë ka plot, nuk ka pomë. Pomba ka plot, nuk ka korrent. Korrent ka plot, që me se punojnë ta njerëz e se vimur dalë, se si na qeshe neve e na thonë nga këto. Kujtë dhe se qishtë? Tjeqë, në 2024. Di puse janë të mbilura, puse këtu ka një vit e ta. I kryen tubot, kryen dhe pomben, për tre ditë thanë, do vëm pomben, mashtrusa. Arsyeja sipas tyre është tensioni i ulët i energjisë elektrike që nuk furnizon pompën e ujësjellësit, për më tepër, një nga dy pompat e ujit është hequr që nga viti i kaluar dhe ende nuk është zëvendësuar. Kemi që kur ka lirë korrikull dhe deri më sot marrëm nga 70-80 kg ujë në ditë. Që mund të bëjë një grua në shtëpi me 70-80 kg ujë? Vjet në qeshor kanë hequr pombat e pusit këtu, i kanë quar te kjo shtëpia këtu më tanë, nuk janë tundur fare, mbajti një vit dhe kaloi dhe viti, që të vijnë edhe të vënë pombat, të vënë tubot, të ketë fshati ujë, se pusi këtu ka ujë plot, korrent s'ka. Pjesën për ujë na thonë që ish korrenti ulët dhe nuk punojnë pombat. Thuam ujë, këtu nuk zgjidhet kjo punë ujit, se çkam se di. Në mëngjes vetëm, një ditë po, një ditë jo, 70 kg ujë, 80 kg ujë, 20 kg në ditë vetë. As gjella zbet me 20 kg. Se do lash, do shplash. Ku ta ngonesh, ja kanë vajtur, kanë thënur që kemi zënë këta që të rritë që do kandidojnë ashtine, u thonë që do të bjenë, do të bjenë, po së tëndet njëri që të vinjë. Në stinën e nxehtë, mungesa ujit është veçanërisht problematike dhe rritë rrezikun e sëmundjeve. Ata janë ankuar edhe vitin e shkuar, por nuk kanë qetur zgjidhje nga bashkia dhe asë nga ndërmarja ujësjellësit. Mungesa ujit, por edhe problemet të tjera, si rrjeti amortizuar elektrik, ka lënë të pashvilluar Nivicën me potencial të jashtëzakonshëm turistik.